Kurti fiton më zgjedhjet. Pse? Nëse Albin Kurti fiks 5 vjet, 5 vjet u morë veç më Mitrovicë, e më veri, edhe çka ka ndodhë? Nuk i mujt me mujt. PDK një djalë i cili ka qenë me gjithë respektin, nuk ka pas përvojë politike. Me gjithë institucionet e mundshme, kim rri, do më thonë, ke shku në balotazh. Do më thonë, as, s'ke mujt as pa balotazh mujt. Edhe në balotazh Albin Kurti ka dhënë veç Mitrovicë. Ti e pas ke neglizhu Partinë Demokratike të Kosovës në Mitrovicë. Jo për nalo? Partia Demokratike në Mitrovicë është e fortë, aty janë ngjesh dy subjekte të forta. Për prezent me fol ki ma shumë kompetencë, e kon shef shtabi. Po jo, për Mitrovicë tash s'ke pas shumë kohë më. Hajde unë. Që po ta shpjegoj unë. Hajde, shpjegoj. Ideja ke këto. Unë ta jap mendimin. Jo, ideja ke këto. Që sot mu morë veç me listën serbe, dhe nëse fokusi këtë zgjedhjeve është lista serbe, mendoj që nuk ka më sjell votë. Mm. Paktën kështu e lexoj. Edhe në rrafshin të spjegu në këtë drejtim, e thash që nëse lista serbe të kish fitu, kish pru votë, atëherë jo desh me fitu Mitrovicën në raund parë 60-40. Ma le shpjegimin pak. Lëvizja Vetëvendosje nuk e ka narracion listën serbe dhe përfundoj spjegim. Po që se keni jo ditë natë me qatë meri? Nëse Artani ka nisë me dha mat kohën. Po. Artani tash të lo fol pak më gjatë. Jo se jo po prit se gashi e ka për Artanin po, tani. Tashti, tashti te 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 çështja listës serbe. Uh, Artani e tha me një moment një gjë, tha në subjektin tonë, tha ka komandant, uh, domethënë familje dëshmuar, edhe në lëvizje Vetëvendosje. Mm. Kur thot ne jemi ata të cilët e kemi ju ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Qysh pra zotëri Behramit i gjykon kolegët e tij partiak e shokët e tij në Hagë edhe neve na gjykon. Pra, do të thonë ushtria çlirimtare e Kosovës nuk ka logo të Partisë Demokratike të Kosovës. Ushtria çlirimtare e Kosovës është e qytetarëve, kemi hise krejt aty. Mirë po, ajo çka po vrejmë, po ti duhet me thonë të shtin, pse po e merrni në intensë negative? Në çto s'po po çuditna? Kush? Se s'reagoi askush. Adriani, po thotë nuk sjell vota. Adrian, a jo. det e unë e kam pa një linjë edhe lista serbe ka votuar. Po nëse ju sjell vota grahni o burr. Veç e thash në analizë eme, po edhe unë po jam një analistë. Thash, a ditë edhe lista serbe ka votuar pra kundër. Ngom, veç apo ngom veç diçka. Ngom. Jo, do të thoni keni marr 42%, 48 deputetë e keni pas. S'keni mujt me bë qeveri. Po s'keni mujt. A, a di çka i bjen kjo? Çka i bjen? Që Albin Kurti e ka kuptu edhe e ka lexu drejt. Ka thonë, ta zbutëm fjalorin djem se s'ka ka gjo kjo punë. S'po mujshem me bo vet. Ju e keni pas 51, po çka okay. ka vyt? Okej, okay. Po, vetëm pak.